Manipulimet me zgjedhjet në sheqatat rajonale detyruan Federatën Shqiptare të Futbollit të mbante sot një konferencë të jashtëzakonshme me pretendimin se do të bënte transparencë, por vetëm kështu nuk ndodhi. Kjo pasi organizatorët e konferencës nuk lejuan asnjë prej gazetarëve që kanë denoncuar ditët e fundit shkeljet që të bënin pyetje, një situatë që krijoi edhe debat në sallë. Ndërkohë për transparencë të qëndrimeve të FSHF-s, institucioni i futbollit shqiptar tregoi një vendim gjykate në lidhje me sheqatën rajonale të Durrësit, për të cilën prokuroria ka nisur hetimet për dy persona, Marius Shaini dhe Fundim Dollaku. Si Shaini, ashtu edhe Dollaku janë akuzuar për falsifikim firme në dëm të Altion Keçit, me këtë të fundit që pretendon të jeti deleguar i bashkisë Shijak si antar i sheqatës Klub Futbolli Erzeni në sheqatën rajonale të Durrësit. Mirë po, si pas FSHF-s, përfaqësuesi ligjor i sheqatës Klub Futboll Erzeni është Marius Shahini, i cili ndërkohë ka zgjedhur si antar Fundim Dollakun. Sa kaq akuza për Armand Dukën erdhën nga kryetari i bashkisë Tiran Veliaj, i cili kërkoi transparencë për zhdukjen e 2.1 milion dollarëve të FIFA-s, ndërsa shtoi se presidenti i federatës po përdor futbollin për politikë. Në lidhje me këtë, FSHF u përgjigj me një kundër akuzë. Presion politik nuk është askund tjetër më i qartë dhe më i pasër se sa në Tiranë, ku antarët e shoqatës rajonale të futbollit Tiranë thirrën sistematikisht në përzyrat e shtetit dhe bashkisë, dhe ku i bëhet presion, i bëhet berru fesë, po nuk mbështeten kandidatin për zgjedhur për tyre, do të largohen nga puna. Vetë FSHF për fondin e FIFA-s i akorduar për të ndihmuar futbollin shqiptar në periudhën e pandemisë, pranoi se i kishte ndërruar destinacionin. Në federatën tonë kanë ardhur rreth 1.5 milion dollar. Rreth 500 mijë dollar janë tërhequr nga ky fond që është alokuar nga FIFA në 6 gusht 2020, vlera e cilit përkon rreth 52 milion lekë. I gjithë ky fond është dedikuar për dhënien e pagave të luftës. 500 mijë dollar tjera, të cilat janë dedikuar për futbollin e femrave, janë tërhequr në datë 18 gusht 2020. Dhe pjesa tjetër është gjitha e alokuar dhe e miratuar nga FIFA për incentivimin e skemës të futbollit femrave.